Rreth 100.000 gra dhe vajza që punojnë në sektorin fason në vend prej vitesh janë të keq paguara dhe të shfrytzuara, teksa askush nuk gre zërin për problemet me të cilat përballen to gra që vijnë nga probleme me familje të theksuara ekonomike. Muajt e fundit janë shënuar disa raste të helmimit në masë të grave që punojnë në fasoneri, kryesisht në Durrës. Dhe sot që flasim, asnjë prej këtyre fasonerive nuk është mbyllur dhe ndëshkimet kanë qenë sporadike. Në prag dhe të festës së 8 marsit, sindikata i propozon qeverisë miratimin në statusit të veçantë për punonjësit fason, ku parashikohet që paga minimale për gratë dhe vajza që punojnë në këtë sektor të jetë 30.000 lekë. Anisa Subashi, zëvendës presidente e sindikatave, shprehet se statusi parashikon dhe të tjera përfitime për gratë që punojnë në këtë sektor, ku sipas saj nuk mungon informaliteti. Paga minimale duhet patjetër të jetë 30.000 lekë, duke qenë se këto gra vijnë nga familje të varfëra. Prioritet nga bashkia duhet të jepet strehimit social. Dhe gjithashtu, fëmijët e tyre që janë në shkollë të mesme, jashtë rrethit apo në shkollë të lartë, ti sigurohet nga qeveria një bursë. Pronarët e fasonerive duhet të mundësojnë sigurinë dhe shëndetin në punë, si dhe kontrollin mjekësor periodik për to gra që punojnë në sektorin e fasonerisë. Nëse këto kushte nuk zbatohen, atëherë këta pronar duhet patjetër të përballen me sanksione shumë të ashpra. Prej vitesh sektori fason është përhapur kryesisht në zonat rurale të qyteteve kryesore të vendit. Madje janë dhe partitë politike që kanë propaganduar si sukses zhvillimin e këtij biznesi, por shumë pak flitet për pagat e ulta, mospagesat e orëve shtesë, mungesën e kontratës kolektive dhe mungesën e kujdesit shëndetësor në përfasoneri.